Ina Zhupa, deputete Partisë Demokratike, ka qenë sot në kepin e rotonit ku ka reaguar në lidhje me ndryshimet e propozuara për ligjin e zonave të mbrojtura. Si pasaj, ndryshimet i japin rrugë ndërtimit dhe veprimtarive ekonomike në këtë zonë. Është një zonë e mbrojtur që deri tani i ka shpëtuar masakrës mjedisore pikërisht nga mbrojtja që i vjen nga ligji i zonave të mbrojtura. Deputetët socialist pikërisht këtë gjë duan të shkatrojnë, duan të ndryshojnë ligjin për zonat e mbrojtura, duke i hapur rrugë ndërtimit dhe veprimtarive ekonomike në këto zona. Zhupa kujtoi se e njëjta gjë po ndodh edhe me rastin e Butrintit. Para disa ditësh un kam denoncuar nga parku kombëtar i Butrintit dhe gjithashtu do të denoncoj nga zona të tjera për të kuptuar të gjithë qytetarët se kush janë targetet që kanë vendosur për të ndërtuar oligarkët dhe për të përfituar klientët e pushtetit. Ajo tha se shkatërimi zonave të mbrojtura është i sigurt me projekt ligji që kanë sjellë në kuvent 12 deputet socialist. Shkatrimi i zonave të mbrojtura është i sigurt me projekt ligjin që kanë sjellë në kuvend 12 deputet socialist, sepse heq çdo barierë për të ndërtuar apo për të bërë veprimtari të ndryshme ekonomike fitimprurse brenda këtyre zonave. Si pasaj, kepi i Rodonit përbën një nga pikat më të rëndësishme të Shqipërisë. Kepi i Rodonit përbën një nga pikat më të rëndësishme turistike, mjedisore, historike, kulturore të Shqipërisë dhe rrezikon shumë nëse ai ligj kalon. Deputetët socialist nuk janë konsultuar me asnjë grup interesi, me shoqërinë civile, nuk janë konsultuar me qytetarët, pasi që ky është një ligj që prek drejt për drejt interesat e qytetarëve, sepse bëhet fjalë për zonat e mbrojtura në gjithë Shqipërinë. Nga ana tjetër, sipas Zhupës, ky projekt ligj shkon tesh dhe me standardet e Bashkimit Evropian. Po ashtu, ky projekt ligj i deputetëve socialist shkon tesh me standardet e Bashkimit Evropian, ndërkohë që ne jemi një vend që aspirojmë antarësimin në Bashkimin Evropian.